Sot paraditën e një nga sallat e shtëpisë qendrore të ushtrisë është zhvilluar asambleja e zakonshme e klubit Partizani, i cili pasi vuri në dukje shkaqet që e quajnë Partizanin në këtë gjendje të keqe, zgjodhi dhe kryesinë e emergjencës dhe presidentin e saj deri në zhvillimin e asamblesë së ardhshme. Diskutuan më pas masazhatori dhe babai i Partizanit, siç u quajt Ali Kastrati, ish sportist dhe drejtues, Masaraga, Andon Kona, Bekush Birçe, Malisa Dushi, Sotir Seferej, Agimunati, Mustafa Fagu e tjerë, të cilët dhanë dhe mendimet e tyre për një organizim të ri për rimikëmin e Partizanit. Diskutimet i mbylli përfaqësuesi i Ministrisë së Mbrojtjes Bashkim Liga, i cili theksoi se Ministria e Mbrojtjes do të punojë për të rikthyer lavdin Partizanit, duke bërë një punë konkrete që në njësi të ushtrisë dhe deri në ekipet e përparësisë të Partizanit. Më pas u kaluan në zgjedhjen e kryesisë për 10 vjetash dhe presidentit të saj, ku spikatin emrat e njohur që kanë kontribuar dhe kontribuojnë për Partizanin si Bekush Birçe, Neptunbajko, Astrid Ziu, Sotir Seferej, Ilir Lame, Gim Janku e tjerë. President u zgjodh Albert Gjani, ndërsa mjeshtri i shuar i futbollit, Panajot Pana, u zgjodh president Nderi. Presidenti Gjani tha se do të punojnë për ringritjen e Partizanit sa më shpejt. Ai theksoi se i ka kërkuar Ministrisë së Mbrojtjes një kontratë për drejtimin e klubit Partizani sipas ligjeve pa prekur pronave saj dhe se bashkë me stafin që do ta shpallë sa më shpejti, do të shpalosin strategjinë e Partizanit.